Ishte para festës së Pashkës. Jezui e dinte se kishte ardhur ora të shkonte nga kjo botë tek Ati. Ai kishte dashur të vetët që ishin në botë dhe i kishte dashur deri në fund. Gjatë darkës, djalli kishte futur tashmë tradhtin në zemrën e Judës së Simon Iskariotit. Jezui e dinte se Ati i kishte dhënë gjithçka në dorë dhe se nga Perëndia kishte dalë e te Perëndia po kthehej. Atëherë u ngrit nga darka, hoqi mantelin, mori një peshqirë dhe e lidhi në brezë. Pastaj hodhi ujë në një enë dhe filloi t'u alante këmbët dishepujve e t'u afshinte me peshqirin që kishte lidhur në brezë. Kur mbriti te Simon Pietri, ky i tha: "Zot, ti të më lash këmbët?" Jezui ju përgjigj: "Tani ti nuk e kupton këtë që po bëj, por do ta kuptosh më vonë." Pietri i tha: "Nuk do të më lash kurrë këmbët." Jezui u përgjigj: "Po nuk ti lava, nuk ke pjesë me mua." Simon Pietri i tha: "Zot, jo vetëm këmbët, por edhe duart, edhe kokën." Jezui i tha: "Kush është i larë është krejti pastër, dhe nuk ka nevojë të lajë vetë se këmbët. Ju jeni të pastër, por jo të gjithë." Jezui e dinte kush do ta tradhtonte, prandaj tha: "Ju nuk jeni të gjithë të pastër." Pasi u lau këmbët, Jezui veshi rrobat, u ul përsëri e u tha: "E kuptoni këtë që ju bëra? Ju më quani mësues dhe Zot, dhe mirë thoni sepse jam. Nëse unë pra Zoti dhe mësuesi ju lava këmbët, edhe ju duhet t'ja lani këmbët njëri tjetrit. Ju dha shembullin që të bëni si që bëra unë. Me të vërtet po ju them se asnjë shërbëtor nuk është më i madh se i Zoti, dhe asnjë i dërguar nuk është më i madh se ai që e ka dërguar. Nëse i keni kuptuar këto gjëra dhe nëse i zbatoni, do të jeni të lumë. Nuk po flas për të gjithë ju. Unë i njoh ata që kam zgjedhur, por duhet të përmbushet kjo pjesë e shkrimit të shenjtë. Ai që ha bukë me mua ka ngritur thembrën kundër meje. Po ju them që tani, përpara se të ndodh, që kur të ketë ndodhur të besoni se unë jam. Me të vërtet po ju them, se kush pranon atë që do të dërgoj unë, më pranon mua, dhe kush më pranon mua, pranon atë që më dërgoj." Si tha këto, Jezui u trondit në shpirt dhe tha: "Me të vërtet po ju them, se njëri prej jush do të më tradhtoj." Dishepujt filluan të shikonin njëri tjetrin sepse nuk e dinin për kë e kishte fjalën. Njëri prej dishepujve të tij, ai që Jezui e donte, ishte mbështetur te krahërori i Jezuit. Atëherë Simon Pietri i bëri shenjë ta pyeste Jezuin për kë e kishte fjalën. Ai u përkul mbi krahërorin e Jezuit dhe i tha: "Zot, kush është?" Jezui u përgjigj: "Është ai të cili do t'jap kafshatën që do të ngjyej." Pasi e ngjeu kafshatën, ia dha Judës së Simon Iskariotit. Si mori kafshatën, tek ai hyri Satani. Atëherë Jezui i tha: "Çke për të bërë? Bëje shpejt." Asnjë nga ata që ishin ulur nuk e kuptoi pse i tha ashtu. Disa nga ata, meqense Juda mbante qesën e parave, kujtuan se Jezui i kishte thënë të shkonte e të blinte ç'nevojitej për festën, apo ndonjë gjë për t'u dhënë të varfërve. Juda mori kafshatën dhe doli menjëherë jashtë. Ishte natë. Kur doli Juda, Jezui i tha: "Tani u përlëvdua biri i njeriut, dhe Perëndia u përlëvdua në të. Nëse Perëndia u përlëvdua në të, Perëndia do ta përlëvdoj në veten e ti, dhe do ta përlëvdoj me njëherë. Bijtë e mi, edhe pa kohë jam me ju. Do të më kërkoni, por tani po ju them atë që u thash ju denjve. Atje ku po shkoj unë, ju nuk mund të vini, po ju jap një urdhërim të ri. Duajeni njëri tjetrin si kurse ju kam dashur unë.
Të gjithë do t'ju njohin që jeni dishepujt e mi, nëse keni dashuri për njëri tjetrin. Simon Pietri i tha: Zot, ku po shkon? Jezui u përgjigj: Atje ku po shkoj unë tani ti nuk mund të më ndjekësh, por do të më ndjekësh më vonë. Pietri i tha: Zot, përse nuk mund të të ndjek tani? Unë do t'jepja edhe jetën për ty. Jezui u përgjigj: Ti do t'i japësh jetën për mua? Me të vërtet po të them, se gjeli nuk do të këndoj para se të më mohosh tri herë.